Po të zhojmë të roja amanet të klonit, mos më shani që jam dërpreva këngën, me cëllim për bëj këtë punë. Për me bo një introduction, ose një intro, që i thonë shkur të shqip nga introduction, a? Intro. Ku do të flasim për festivalin Metal United Worldwide, së që mbatë për herë të parë në Prishtinë. Jeni këtu në Radio Prishtina 89.8 FM. Kanë kushtuar rënat e tyre. Këngë të Trojës e shumë grupeve tjera të Kosovës mund të dëgjoni në Metal United Worldwide. Këtu me mua në studio është Fatosi, njëri nga organizatorët. Fatos, mirë mëngjesi, a mirë dita. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Sa patëm një problem vogël me mikrofon. Okej, okay, Fatos, mirë mëngjes edhe një herë. Faleminderit që ke ardhë. Mirë mëngjes edhe juve, faleminderit që më keni thirrë. Fatos, folëm pra off the record, tani flasim edhe në transmetim. Është hera e parë që mbahet World Wild Metal. Është hera e parë që mbahet një koncert i kësaj madhësisë te na. Metal United Worldwide është një projekt botënor që është organizuar prej dy gjermanëve që jetojnë në Australi. Ata e kam fillu si... Me preordhe shqiptarë. Po, me preordhe shqiptarë në konë. Oke, okay, dy gjerman që jetojnë në Australi. Ata e kam fillu këta si një projekt vogël, veç në Australi, me bo disa qytete, muzikë, metal, live, njëtën ditë, edhe e kam po interesimin e madhe dhe kam dasht me zxanu këta, e kam bo me, që me thonë, worldwide. Po. Edhe qëtash i përfshin 70 qytete edhe përmi 300 bende. Wow, që sa ka fillu atë ditë? Ka fillu për vitin e kalium, për mdogët, për u zjanu kështë në worldwide, në Tiranë në majtë. Po, për një vjetë, po, me njerë ka pasë së zgjënimi, s'ka s'ka. Zgjënimi wow, shumë të madhë. Wow. Ideja u konë që njëtën ditë mu majtë një koncert metal, që është me njëtë, një flamorë, të më thoni, njëtë të organizem. Si vjetë ka mu bo edhe në Kosovë. Për herë të parë. Për herë të parë, që mbatë në datën 5. Me datën 5 maj, në ora 6, në Gërmi, në amfiteatrin e Gërmis. Këtu kam u konë 4 bende dhe rritë me tash, është Troja, 4R4, Land of Confusion, edhe Pink Metal. To jënë bende të Kosovës, krejt për ato që se dim se Troja, normal që djetë. Qa bende tjera jënë. Po, pak ma trona se Troja, në shtapë, po. Të mira, po, me nante. Po, të mira. Ma të mira. Ma të mira, po. Më falni për metalësat, po. Ok, du më thonë edhe du të me cekë që për pas muzikës live, ka me pas edhe DJ. Normal. Muzika që ju përshtatën juve. Pije ka me pas, alkoholike, jo alkoholike, edhe ushqem që të nështët. Zot, fillon orën 6 dhe dherën orën sa? Dherën orën 2. Dherën orën 2 të mramjes. Edhe krejt kjo mbatë në amfiteatrin, e Gërmis. Po, të pishina Gërmis. Biletat? Biletat mundën me ble në Rokuzin ose aty të hymja, 5 euro kushtën bileta. Tjetër, ta se a bleve ma herët, a bleve sa matë nuk ka kështu nuk ka dalem, po bileta ka me dvit me hi, a e blen të dera në Rokuzin. Sa është prit kjo për njerëz, a keni fol me njerëz, unë e pashë në Facebook, shumë njerëz që edhe nuk ngojnë është ta metal, shumë edhe rock, kanë fillu me boshirë se Pëpëlqeni Den. Pëpëlqeni Den është një koncert që ja vlen me shkut, shumë e thonë. Po, sa është diçka për herë të parë. Është për herë të parë, po, dhe ka interesim shumë të madhë, na e kemi pritë që të interesim, se e kemi ditë se të fol me njerëz dhe të regojnë që pi mungan, po mungan që kjo, s'po ka ku me shku. Edhe ju vendosët me bërë. Edhe, po, pse jo. Kjo organizim e bërë se cili shtetë, e bërë veç e veç, matësin e caktën veç, të jetë, përshamu, po, dikush më të me bërë me një lokal matë vogël, dikush do me bërë lokal matë madhë. Do më thonë Kosovë ka audiencë madhe. I Kosovë ka, po, ka audiencë. Muzika me ta në Kosovë ngohet për 90 vetër. Ka pas bende shumë a shumë, po, po, përshka këtë kushteve shumë i që e në shu. Po. Stash na jemi në bisedime edhe me dy bende tjera që mundën me u bashkan gjitë. U, super. Me pasuru programin. Po, a di cëllat bende a zguzën një përmenë? Së përdu mi përmenë. A jënë të njoftëna? Po, jënë të njoftëna. Shumë të njoftëna. Do më thonë që line-upi, line-upi mundet me u po, me u ngrit. Edhe që a vlen me cek është se i kemi pas pak disa kritika pse këtë band, pse atë band. Po. Deshta me cek që na bendet i kemi qu, dhe me thonë, organizimit Metal United Worldwide, edhe ata mande i kanë ngu kangt edhe i filtrojnë, a bën që këtë band, a nuk bën. Ata e bojnë për zgjede, na, po, usa interesant kjo.
edhe pse jo se tash zanon edhe do më thonë një opse ty ke dash pse ki po, shok ato dhe ke thirë hajde me knu po, po ai për shtatët po, koncert ai për shtatët edhe konceptit të Worldwide Metal United shumë mirë kjo do më thonë bendet që aty nuk janë pure metal, a? A pure? Jo, janë pure metal, disa janë edhe hard rock, esane, po është okej, okay, u konë okej pi organizatës. Shumir për ju që nga një këtë zhanër, që me 5 maj, pra aty të regojmë që atë javë, kemi me japë edhe bileta këtu në Radio Prishtina, ku fatosim me siguri se do tjetë këtu për sëri, edhe me siguri do të flasim edhe për line-upin e ri, se paska të qasa me ndryshu. Nëse kemë shtu ala diçka, Fatos? Po, do ashtë të mështu edhe biletat gjithashtu më në më marrë edhe në Drum Bar në Gjakov, House Pub në Mitrovic edhe Check-in Bar në Ferizaj. Këto për ata bandet, jashtë Prishtinës. Po, jashtë Prishtinës. Po. Në Prishtinë, ku mujnë i ble biletat? Në Prishtinë, në Rokuzin. Në Rokuzin, në Rokuzina është në Arbri. Në Dragutan. Po, për ma shumë informata, kejtë mundën. Në Facebook, në për rjetët sociale. Rjetët po. Sociale, kuda. Ok, Fatos, falënderit shumë për intervistën, falënderit që ke edhe ju uroj shumë sukses edhe i ftoj njerëz e Prishtinës që kanë vesh të mirë për muzikë me ardhmë gërmime datën 5 maj. Falënderit shumë, shpresoj mi pa sa më shumë njerëz.